Hajde, hajde malcore jeme. Hajde malcore jeme, hajde. Suportoju malcorin, suportoje. Unë? Po, po, suportoje malcorin. Unë nuk të kam thënë, unë nuk kam ka as malësi, unë i përshëndet gjithë kamerën për me dalë fort. Edhe në fakt i shofin robt se sa i frymë je, E kam malsore nga Shkreli unë. A more vesh? Ej, nga Shkreli. Bash zotin, bash zotin. Si e vlla, si ka mundësi, je këtu tash 27 ditë, e s'ke bërë herë palestër. Kam pritur ngeli. Nuk të kanë mesazhe shëndetësie me na çu tande. Pa pa, hajde një çuna çu. Si më vat. Zë beti se ti, zë beti se ti nuk je nga ato instruktor që je kot falso, vetëm o burra hajt, ke i palestër edhe merresh me palestër. Zë beti. Për kamera nuk ka fol Kejsi. Je kot. Po jo, po duket se s'ta ke pasi gja. Çe i ke thënë publikut për shëndetin tënd? Do të servis ty. Jo, ta them tro, çe i ke thënë ti? Po unë thash na thirr, po të vi unë direkt. Po, po pse të vjeni na? Po ti, po mi pra, vend që më mban me më inkuraju, ti më ke shamu për. Mateo çdo shenjë të Ti më ke shamu për shnetin tem, e? Po, klysh më ke thënë 5 herë, 6 herë sot. Po a marrë për ty se je alamet djali. Te do viktimizohesh? Rregullo mikrofonin Mateo, shpejt. A mane se le namë bu. Shpejt. As veç turp. Du me të dhënë që publicitet se ti je i mirë. Pa vetëm pasqyrë. Se e shoh.